Natürlich muhakkak işte objektivi kryesor i gjithë këtij summiti. Dhe me thënë drejtën, unë ndjeva inkurajuar nga fakti që të gjithë ishin jo vetëm në DNI, por edhe të interesuar të dinin më shumë. Dhe faktikisht kemi diskutuar me partnerët europianë, unë bërë bisedë gjatë me presidentin e Francës, me kancelarin, me kryeministrin e Hollandës, dhe me një sër liderë shtjerë. Kryeministra e Danimarkës ka qenë jashtëzakonisht e përfshirë dhe interesuar në diskutim, kryeministri Conte, e po kështu edhe kryeministri i Kanadas, me presidentin Trump kemi folur, me presidentin Erdogan kemi folur, dhe të shikojmë tani më tutje, por qëllimi është për të organizuar një konferencë të madhe donatorësh, dhe kjo ka qenë ajo që më kam kërkuar. Reagimet e parë janë pozitive, të shikojmë më tutje, por do punojmë intensivisht dhe vazhdojmë punën intensive në këtë drejtim. Zoti Rama, a folët gjithashtu për integrimin me Zotin Ruta, po me lidhjet e tjera shfrytëzuar të takimit? Me thënë drejtën, fokusi ka qenë në këtë temë. Natyrisht që ka pasur edhe element tjerë në bisedë lidhur me curinë e procesit të brendshëm në BE, lidhur me si do të shkoj procesi i diskutimit dhe si mund të shkoj procesi i diskutimit mbi dokumentin e paraqitur nga Franca për ndryshim të metodologjisë, po për hir të vërtetës nuk kam qenë shumë i fokusuar tek kjo çështje, sepse kjo është çështje që prek deri përdet sot njerëzit, ndërkohë që përse përket vendi do të vazhdoj të bëjt njëna gjëra njësë se zhëdhë i bëndë edhe si kur të ishë në apë negociatat. Dhe njëna tjetër është një moment për të kuptuar qartë që të gjithë që për te i dalimeve dhe kundërshtive të natyre të ndryshme në aspektin e proces të negociatave, Europa shë gjitha e bashkuar në mbështetje shqiptarve, të gjitha vëndet pas një diskutim, të gjithë liderët, ministra e mbrojtjes po vazhdon, unë duhet kthehem, po vazhdon intensivisht komunikimet me homologët, ministri ndëtyrë për punë të jashme po ashtu, kështu që në këtë front po bëjmë një punë shumë intensive, ju kemi dhënë vënd dispozicion edhe dokumenta, kemi vënd dispozicion edhe shumë informacione që të mund të keni një pamje shumë të qartë, sepse natyrisht që në nivelin e ministrive të jashtme, në nivelin e burokracisë shtetërore apo dhe në Bruksel, informacioni ka arritur dhe ndjekja bëhet në kohë reale, sepse kemi parë shumë ndihmë në momentet e para, vazhdojmë të shohim ndihmë ekipet e ekspertëve, po ashtu ndihmë për logistikën e strehimit përkohshëm që vazhdojnë, kam kërkuar që të mund të plotësojmë të gjithë ata që janë në zonat urbane me çadrat e dimrit, por ajo që ka qenë objektivi që them se kam arritur që të përfshi drejt për drejt liderët dhe të përfshi emocionalisht ata që në fundit janë shumë të rëndësishëm të proces, sepse një fjalë e tyre është shumë më shumë se sa një dosje të tërë përgatitur nivellet më të ulta. Pyetja e fundit, çfarë në kupton në këtë situatë thirrja për bashkëpunim nga i Zotit Bashkë? Gjën më normale në botë nuk ka asnjë sens që vazhdoi historia me deklarata, me komunikata në distancë, kur ne të gjithë jemi jo vetëm të goditur nga një ta tragedi, por nga tjetër të gjithë jemi në nevojë për të ndërtuar çatin e një shpia shumë të madhe sa shpia politikës, që është shpia e Shqipërisë.